my channel. Ja ku jemi këthy sot edhe me videon e 23, e cilën kam besu që nuk do të mujt ta xhiroj hiç për shkak se qafës edhe dhimbjeve të cilën kum po, edhe ditës që ka qenë shumë e ngarkuar, thosha nuk do të mund të bëj ndonjë vlog të gjatë ose ndonjë, por jemi duke shku shumë bukur, jemi duke shku shumë mirë, deri më tani edhe kjo është vetëm hyrja, e do ta shihni se si i kemi bërë dhe çka do i kemi bërë. Kështu që shumë jam i kënaqur sot koha me raining day, shi dhe kështu të gjitha. Atëherë vazhdojmë edhe pa humbur kohë. Mëngjesi. Unë jam zgjuar, është ora 6:30. Edhe apet jam smut prej qafës. Ke di pse qa kam ndodhë kështu, për që shko si më kam hitë qafa pakës. Nuk e di akoma se si jam. A jam keqe, mirë, po kur po ri kështot, ma mirë, po nuk e di pse qka ka ndodhë kështot. Me të vërtet është shumë e keq kjo. Edhe nuk e di akoma sepse pa ta planifiku me 25 në konti ajo mirë dimi 25 tin ajo. Kështu që është herat më ngjas shumë, edhe shiko gjithanti është terin edhe jashtë është ka vjen raining, kështu që qafa ime është kështu unë përtu me shku me bu analizat, edhe hiç nuk e di sa ko me mujt me gjiru sot, sa ko me mujt me realizu këtë video, por une muj me thonë që jam lik dhe jam në shtrat këtu, nëpshe dhe po pres për mu vesh edhe këtë kështu ty që ka dale, sepse qysh po më dhem këtu edhe jam me të vërtet kështu që të shohim se sa do të kemi kitë pakës një pjesë të vogël, edhe pse është Monday, është i 23 edhe të shohim se si do të kalon me kjo pjesa kështu. Si është vrana. Edhe me duke shkuar me qatër. Në qitë uj. Shumë është koha keqe. Po bre, halas edhe pse është vranë. Edhe s'ka njerëz opshe. Shala s'ka se
më çfarë veç më shkruaj edhe që do nalë dikon. Shumë keq është atë, ne? Shumë po vjen. Po, bra. Që edhe knina, shumë. Pa. Tani? Raining day. Little shit. Telefonata tjetër, alo, mirë mëngjes. Hajde mirë se erdhe. Hajde sheki. Sheki. Mirë, si është hani e lezet? Hani e lezet, ami? Ja ku jam tani në shtëpi edhe analizat I puna, kështu që të këqyrim tash si po dali. Sot raining apet jam në dhom. Shka, prap. Analizat, kështu që jam këtu qafën e kom pak më mirë. Thash po mundona me flejt pakës edhe me pushu, kështu që të këqyrim pastaj si të qohem sot qa po bojmë gjatë ditës kështët. Ja ku jam tani këtu në dhomë të ditës poshtë këtu edhe po të me këshyrë tash televizor ose qika futbol, kështu po të me hungër mas pari buk dhe pastaj të shohim që jam sot poshtë dhe t'jem ma mirë pakës, ma në rregull, kështu që sot e kemi qike pjesa qështu po mba, kështu edhe nuk kom livri, sot si duket nuk du me shku as në fakultet, kështu që do të pushoj pakës për nesër e për javën që vjen, kështu që për ditët që vinë. Të këshyrim tash emisioni jonë edhe pak edhe më anisë dhe sot është raining day, kështu që tash është pak ma mirë, do të thonë është tash pak o për nisu mas ditë, po se mëngjes ka qenë shumë keq edhe kemi pa edhe vetë. Ka mëngjesin tim sot këto të cilët ma prunon është qyfte, është shumë e mirë, e këndshme edhe për I për këqyri televizor sot në shtëpi këtu, sepse shkak të qafës nuk jam I dhe nuk po me as me ngrënë po. Ku është edhe kjo shia që po vjen akuma, tani vetëm u vërantu përsëri, shiko, po vjen shi dhe jemi këtu brenda në dhomë perdja kështu. Bro, sot si duket asgjë më tepër nuk do të bojmë vetëm se t'ju tregojmë që të brenda në dhomë dhe shijim që është duke rënë, kështu që shkak se nuk jemi duke për asgjë, sepse I kom qafën të cila po më dhe nuk po muj asgjë me botë tjetër, kështu që kjo është për diçka në për brenda shtëpisë të cilën po do t'ju tregoj edhe si e kom po edhe dekoraci, e kom shkruj dekoracionin për Thanksgiving. Ja dhe ku është dekoracioni për Thanksgiving, dhe me thonë flamuri I Amerikës, 2 Arusha, dhe me thonë I kom 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ose ndërmjet ka këtë edhe tjera, të mëndë të dekoracione për mos me haru se si kom e bu për Thanksgiving decor, dhe për atë arsye edhe vetëm e kom bu një listë për me ditë se si po e bëj këtë, si të ta bëjmë dekoracionin në gjithë shtëpinë. Kështu që nuk e di se sa do tjetë, si do tjetë dekoracioni, po super kështu po duket. Unë jam duke shiku këtë një kanal, edhe që po marruen jemika, po se di pse kështu me po, e se di si po duket, apo duket miraje. Kështu që ja ku është edhe dekoracioni. Shikoma edhe dhomën të cilën e kom lënë me pijama këto, e me gjitha këto nuk i kom rregullu asgjë për shkak se nuk po guxoj me livrit prej qafës, kështu që gjitha janë këtu, shiko si kom pa edhe këto vetëm i kom dhes që to drita që sa për me kështu gjitha gjanat këtu i kom lënë, as nuk e kom dhes bredhin, as këto nuk e kom rregullu asgjë për shkak se s'po guxoj nga qafa, kështu që të shohim si po kalon edhe që kjo qafë, edhe pse nuk është rregullu me dhoma, por mirë, kështu që ja ku është edhe dhoma kështu, halla ka edhe se. Kështu prap era jashtë e cila po fryn, e cila është vranet, është ftaft. Kështu të vrasat me përfundoj me qështët me eram. Kurse unë jam këtu, e mora iPodin edhe po të me shku ushtre në dhomën time edhe me përfundu qëtë video, kështu që nuk po mi majt as robat, kështu që po i veshi pijama edhe pe përfundoj këtë video sa i përket kësaj video kështu, sepse syzat po mirë kështu, kështu që më lodh për shkak të shpinës edhe vran, kështu që unë po shtrena në dhomën time këtu edhe po i shikoj dekoracionin që kom e bu, që kom bu për Thanksgiving 2016 e 2017, kështu që e pastaj pe përfundojmë edhe po e vendosim këtë video në dhomë, atje ku duhet në kompjuter të kjo, do më thënë njëri fish jeni të ke po. Me kaq edhe pe përfundoj edhe se nuk ka ndonjë kuptim tjetër me zgat ma tepër, nuk e çka me bu, kështu që vetëm me folë dhe me tregu që gjithmonë nuk kam, kështu që ju që i pëlqen videot e mia bëni like, bëni subscribe dhe bëni subscribe për të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Video. Një ditë me raining, një ditë shi, një ditë e thjesht, një ditë me dhimbje edhe me kaq. Tung tung dhe shi.